Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Lu dhe ajo e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin kanë zhvilluar këtë të marrë takimet me grupet parlamentare të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Lu ka pranuar pas takimit se kjo iniciativë ishte e pazakont, por si pas ti, edhe situata ku ndodhet reforma në drejtësi është edhe më e pazakont. Ne pranojmë se është e pazakont që ambasadorët e huaj të takohen me grupet parlamentare. Mendojmë se jemi në një udhëkryq të pazakont për reformën në drejtësi, i cili kërkon komunikim të pazakont dhe vullnet politik. Prania ime sot këtu është shenja e rëndësisë së kësaj reforme për qeverinë e SBA-s. Ndërsa ambasadori e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin theksoi se këto takime dhe diskutime me grupet parlamentare janë normale në një partneritet, duke shtuar se kjo reformë është çelësi i çeljes së negociatave. I don't think it's that unusual. Ne jemi këtu në të vërtetë që Shqipëria të arrijë standardet e nevojshme për Bashkimin Evropian dhe që të çelë negociatat dhe të arrijë për antarësimin në BE. Dhe në fakt jemi të angazhuar në një dialog si miq dhe partner. E drejta sovrane e deputetëve pra që të votojnë në parlament është një e drejtë e tyre, të cilët pra sovranitet të cilin atyre ua kanë dhënë zgjedhësit shqiptar kur i kanë votuar për mandatet në parlament. Dhe kjo është një gjë të cilën ne respektojmë plotësisht dhe kurrë nuk do ta pengonim këtë gjë apo të ndërhynim. Por siç e thash, pra është e rëndësishme që ne të përfshihemi në një dialog si aleat dhe të shpjegojmë këtë në kontekstin e vet, duke marrë parasysh këtu dhe zgjerimin e Bashkimit Evropian. Ne e dim që për shkak nga ana jon kemi disa afate të caktuara kohore dhe thjesht dëshironim që të rifeksonim këtë çështje në mënyrë që të fillohet puna me zbatimin e reformës. Mësohet se gjatë takimit me ambasadorët, kreu i grupit parlamentar të PS-s Gramoz Ruçi ka konfirmuar edhe një herë qëndrimin se deputetët e majt janë të gatshëm ta votojnë këtë reformë. Ky qëndrim u përforcua edhe nga kryeministri Rama pas takimit. Gjatë prononcimit për mediat, krye socialisti deklaroi se Shqipëria nuk mund të bëjë dot për Bashkimin Evropian. Ambasadorët i bien pragut të dëgjoj dera. Dhe dera nuk është këtu. Ne këtu jemi krejtësisht të hapur dhe tërësisht në mbështetje për të realizuar reformën drejtësi. Dhe të ishte për ne, do ishte tani më e votuar. Është reforma për Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Është një reformë që të hapë mundësinë që në 10 vjetë, që është paka shumë koha për të parë vendin antar me drejtat plota në Bashkimin Evropian, ne të kemi një sistem drejtësie digjitos. Pas takimit me grupin parlamentar të Partisë Socialiste, ambasadorët Donald Lu e Romana Vlahutin kanë bërritur televizjat socialiste për integrim. Ashtu si kurse në takimin me socialistët, edhe grupi i LSI-s ka konfirmuar gatishmërinë për të votuar reformën. Kreu i grupit parlamentar televizjat socialiste për integrim Petrit Vasili u shpreh pas takimit se me të gjitha gjasat reforma përmbyllet brenda këtij sesioni parlamentar. Qëndrimi i grupit parlamentar të LSI-s për reformën drejtësi ka qenë shumë i qartë dhe pa asnjë ekuivok. Pra në mbështetje të saj, kemi gjitha mundësit më së fundit të vetëm ta kalojmë, po dhe sesioni i parlamentar që është në zhvillim, të përfundoj besojmë një rezultat politik më të rëndësishmin e ti, jo vetëm si sesion, po dhe jo vetëm si legislatur, po dhe si shumë legislatura, duke pasur draftin e ndryshime për të hapur rrugën pasaj mjaftë rëndësishme, po dhe jo më pak të letë, të hartimit ligjeve përkatëse në zbatim tyre.